Mirëmbrëma t'nderuar shikues të Klan Kosovës, jeni me edicionin qendror të lajmeve. Në fillim po ju njoh me titujt kryesor të këtij edicioni. Presidenti Kosovës Hashim Thaçi ka vendosur që me dekret t'u fal dënimin vëllezërve Arsim dhe Burim Ramadanis dhe Arben Kiçinës. Po ashtu, personi katërt i falur me dekret është Marko Sabiç. Deputetët e Lëvizjes Vetëvendosje Albin Kurti dhe Donika Kadaj Bujupi u liruan sot nga paraburgimi pas fjalës së fundit në gjykimin ku prokuroria kërkoi dënim për ta, por vendimi do të merret në datë 3 janar. Ambasadori amerikan Greg Dallavi bëri me dije se e ka gabim të gjithë udhëhecit e Kosovës që thonë se shfuqizimi gjykatës speciale nuk do dëmtojë marrëdhëniet ndërkombëtare të Kosovës. Pas kronikës së Klan Kosova dhe kërkesës së qendrës për punë sociale, gjykata themelore në Gjilan nuk ka marrë të drejtën e kujdesit prindëror çiftit i cili konsideroi i pa aftë për të kujdesur për 4 fëmijët e tyre. Në Prellat të Skënderajt u varos sot Brikena Mehmeti, e cila ndroi jetë javë më parë në Itali. 15 vjeçaria fillimisht kishte rënë në koma si rezultat i rrëzimit nga dritarja banesës, derisa ishte në gjendje somnambull. Ka më shumë se zbritje? Ka. Blej dy shek me 50% zbritje dhe përfito dhurat. Komodita Home. Ndjeho komod. Në gjykatën themelore në Prishtinë, sot u dha fjala përfundimtare në rastin e 4 deputetëve të Lëvizjes Vetëvendosje, Albin Kurti, Donika Kadaj Bujupi, Alburena Agjiu dhe Faton Topalli, të akuzuar për hedhjen e gazit lotësjellës në kuvend. Vendimi për ta do të merret më 3 janar, e deri atëherë ata do të jenë të lirë. Albin Kurti ka thënë fjalën e fundit në gjykimin kundër tij. Të njëjtën gjë e kanë bërë edhe tre bashkëpartiake të tij nga Vetëvendosja, Albulena Haxhiu, Donika Kada Bujupi, Faton Topalli. Por para tyre fjalën e fundit këtu në gjykatën themelore të Prishtinës e tha prokurori Valdet Gashi, i cili kërkoi dënimin e të akuzuarve për hedhjen e gazit lotësjellës në kuvend. Akuza është e mbështetur në provat mjaftueshme, ndihmëse dhe të leshme, kur e sqaruan mjaftueshëm se ndërprimet e të akuzuarve manifestojnë elementet e veprave penale që u vijnë në barë. Por krejtë kundërtën e kësaj e thotë i akuzuari Albin Kurti, ky tha se veprimet e tyre më së shumti mund të konsidereshin kundërvajtje e asesi krimi rënd. Kurti në fjalën e tij pati kritikat e forta edhe për kryetarin e trupit gjykues. Gjykatë si Beqir Kaludra, si kryesuesi trupit gjykues, ka qenë shumë më i ashpër kundër neve të pandehurve se sa vetë prokurori Valdet Gashi. Mbase është dëshmi që procesi nuk është gjykim i drejtë, sepse s'është i pamshëm e me gjosa si pa orë. Pos kësaj, Kurti tha se veprimet e tyre i ka legalizuar aktgjykimi i gjykatës kushtetuese që kishte gjetur 23 shkelje në marrëveshjen për asociacionin, por ish kreu i Vetëvendosjes këtu tha se e din qëllimin në këtij procesi gjyqësor që e quajti politik. Kur ne pamundsonin fitoren, ne lejonin garimin. Tash që s'mund ne ndalin fitoren, duhet ne pamundsonin garimin zgjedhjes. Ky është synimi tjetër i këtij procesi politik. E këti persekutimi partia. E fjala ti e fundit i entuziasmoj simpatizantet e Vetëvendosjes që ishin në sal. Por kjo ishte e papranueshme për kryetarin e trupit gjykues. Edhe një herë, Aja Shoblo, do të urdhëroj largim në gjithë juve që rreth Shoblo. Nëse nuk e besoni këtë përsërit edhe një herë. Gjykim politik këtë procese ka cilësuar edhe deputetja Albulina Haxhiu. Ndjekja e tillë, procedura e zhvilluar në këtë mënyrë, tërsisht me qëllime politike dhe në kundështime të mirën juridike. Njëjtë kanë vepruar edhe dy të akuzuarit tjerë, Donika Kada Bujupi e Faton Topalli, se nuk ka prova për të shpallur fajtor të akuzuarit e kanë thënë edhe të gjithë mbrojtësit e tyre. Ndërkohë me që ishte seanca e fundit, e shqyrtimi gjyqësor, trupi gjykues në zorën një akt vendim për Kurtin e Kada Bujupin. Lirohen me njëherë një mbrojtjen e gjyri, përgjithësisht pasi që kanë pushuar që të shkaqet ligjore, për të cilat edhe i është caktuar dhe vazhduar e akt gjykimi për këtë rast në mbeti të shpallët me 3 janar të vitit 2018.
Me të liruar, deputetja Albin Kurti dhe deputetja Donika Kadaj Bujupi me njëherë kanë shkuar në zyrën e lëvizjes vetëvendosje. Ndërko, avokatet mbrojtës kanë dërzuar sot 4 ankesa në gjykatën e apelit edhe për 4 aktivistët e dënuara dhe Arifja Eksonaliti, Adia Batusha dhe Frashër Krasniqi. Në arsyetim thuhet se dënimi tyre është kryekput politik dhe i padrejt dhe shkalla e dytë ka mundësin që të korrigjoj këtë gabim të drejtësis. Që të 4 këta janë gjithë fajtor për sulmin në ndërtesën e kuvendit. Vendit Kosovës. E kauzën për çka po akuzohet Albin Kurti e ka mbrojt sot hiç më pak se nën kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Recep Hoti. Ai ka thënë se deputeti lëvizjes vetëvendosje po përballet me prangosjen për ideal dhe për vlera kombëtare. Në një postim në Facebook, Hoti ka thënë se për Kurtin mendohet se e ka thyer ligjin, por kjo është mënyra e dhimbshme por më e fuqishme që ai të kthehet në politikë si Feniksi, pavarësisht aktit në qoftë mund të ketë ose jo ndëshkim politik. Sipas tij, mbi të gjitha, nderimi dhe shërbimi për atë dheun. Shefi i Hotit Kadri Veseli e mblodhi sot parin e Partisë Demokratike të Kosovës, por në një adresim fund viti brenda subjektit, ai shfaqi paknaqësinë me zhvillimet rreth ligjit për gjykatën speciale. Kadri Veselit i ka mbetur hatri pse kuvendi që drejton nuk arriti ta fusë në randitë nisme në 43 deputetve, që të premtën e kaluar kërkonin shfuqizimin e ligjit për gjykatën speciale. Këtë çështja e zuri në gojë edhe një javë më vonë, kur e mblodhi Këshillin Drejtues të Partisë Demokratike të Kosovës në tubimin për mbyllës. Ai nuk specifikoi me emër në këtë akuzë, por tha se nuk pushtiet gatishmëri për ta kundërshtuar specialen. Ne para disa ditësh patëm edhe një sfidë, e cila ishte rreth gjykatës speciale në Kuvendin e Republikës Kosovës. Natyrisht se gjithë ne nuk e kemi pritur një entuziazm aq të madh i cili do të ishte edhe brenda vet nesh për një gjykatë të tillë. Veseli, që është vetë një ish pjesëtar i ushtrisë qlirimtare të Kosovës, tha se bashkëluftëtarët e tij nuk duhet t'ia kenë frikën specialës. Askush nuk është mirë mu shastis për ekzimin nga kjo gjykatë, po në një të ku askush nuk është mirë të friksohet ka kjo gjykatë. Unë jam shumë i bindur se liria e Kosovës dhe luta e shtrisë qytetare të Kosovës është shumë më e gjerë se kjo gjykatë. Veç kësaj, Veseli pjesën më të madhe të fjalimit ja kushtoi të arriturave si shtatë të partisë që udhëheq. Ky tha se zgjedhjet e 22 tetorit dëshmuan edhe një herë për krajën qytetare për PDK-n. Megjithatë, pranoi se edhe kësaj partie i nevojiten reforma. Veseli tha se veç për kushtimit në zhvillimin ekonomik të vendit, PDK ka prioritet të pengoj edhe influencat minuese të shtetësisë që vijnë nga Serbia e Rusia. Por edhe të luftoj skepticizmin rreth shtetësisë e Kosovës e të ruaj partneritetin ndërkombëtar. Me çështjen e gjykatës speciale, u mor sot edhe ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë, ajo ka lëshuar një komunikat për media ku përsëritet qëndrimi i Shtetit Amerikan se marrëdhëniet kosovaro-amerikane do të dëmtoheshin, po që se kuvendi shfuqizon ligjin për gjykatën speciale. Aty thuhet qartë se e kanë gabim të gjithë udhëhecit e Kosovës që gjatë javës kanë bërë deklaratat përsëritura publike, duke thënë se një iniciativë lidhur me gjykatën speciale e ndërmarr në kuvendin e Kosovës nuk do dëmtoj marrëdhëniet ndërkombëtare të Kosovës. Sipas komunikatës, çfarë do përpjekje e tillë e përsëritur do të kishte pasoje të thella negative për të ardhmen evropiane të Kosovës dhe për marrëdhënien e saj me Shtetet e Bashkuara. Ndërkohë, i është bërë thirrje qeverisë që t'i hidhë poshtë të gjitha kërcënimet me dhunë. Por çështjen e gjykatës speciale nuk e përmendi fare presidenti i vendit, kur medjave u shpërndau një opinion të tij. Aty Hashim Taçi përmendi tjera sfida dhe obligime ndërkombëtare të Kosovës. Fjalimi për fundvit para deputetëve bashkë me një konferencë të gjatë për gazetarë duket se nuk i mjaftuan për këtë kohë presidentit Hashim Taçi.
I pari shtetit vendosi që të shkruaj dhe një letër për të vlerësuar vitin që po ik dhe për të dhënë mesazhet për tjetrin që po vjen e që sjell dhe 10 vjetorën e shpallës së pavarësisë. Në nisje të letrës që mediave ju shpërndasi opinion, thotë që i sjell urimet më të mira për 2018-ën për kosovarët, por se reflekton për ngjarjet e 2017-s. E nis me një moment që ishte sfidues për shtetin. E fillon me një moment sfidues për shtetin që ishte nisja trenit nga Serbia dhe e përfundon me një marrëveshje të madhe. Ndërsa krejt në fund të vitit, në pjesën e 2 të dhjetorit 2017, erdhi lajmi i mrekullueshëm i nënshkrimit të marrëveshjes për një nga investimet e huaja direkte më të mëdha në Kosovë dhe rajon. Kompania amerikane Contour Global do të investojë një shumë prej 1.3 miliard euro në projektin e termocentralit Kosova e Ri dhe do të hapë 10.000 vende të reja të punës. Tha që shkruan se në vitin 2017 u vërajten ato që i quan dhimbjet e rritjes për Kosovën. Kështu ai përmend sfidat e reja, vetë se nuk e përmend askund nismën e fundit të deputetëve për ndryshimin e ligjit për gjykatën speciale. Nuk do të ketë festime të denjtë të dekadës e parë të shtetësisë, sesa dhënja e fundit e paqartësive të brendshme, përmbushja e obligimeve ndërkombëtare dhe rrjedhimisht përfundimi i izolimit duke përfituar nga liberalizimi i vizave. Duhet ta përfundojmë punën e mbetur për përfundimin e procesit të reformës zgjedhore, avancimin e punën e komisionit për të vërtetën dhe pajtimin, themelimin e forcave të armatosura të Kosovës dhe përfundimin e fazës së fundit të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Pastaj presidenti artikulohet dhe përbashkimin që duhet të ndodhë në shoqëri për ato që janë kauzat të përbashkëta shtetërore, kurse e pranon që ka ngjese në integrimet evropiane, kjo pasi që Kosova në këtë proces ka të nënshkruar vetëm marrëveshjen për stabilizim asociim. Shpesh ndjehemi të zhgënjur që procesi i integrimit evropian nuk është më i shpejtë. Vonesat po krijojnë hapësirë për aktorë të tjerë, të cilët përpiqen të cenojnë vlerat tona civilizuese perëndimore. Në këtë situatë nuk kemi ndonjë dilemë apo alternativë. Ka përfunduar koha e amendjeve. Gjithçka është e qartë se si do të arrijet ky qëllim. Porositë për këtë temë nga Brukseli dhe kryeqytetet e të gjitha aleatëve të shtetit tonë janë të qarta dhe ne duhet t'i ndërmarrim hapat tonë. Në fond, presidenti thotë se për vitin e ri, se cilin nga banorët e Kosovës duhet të bëjnë më të mirën, përse që shprehet Hashim Thaçi, influencim pozitiv për veten, shoqërinë dhe shtetin. Presidenti Thaçi sot mori edhe një vendim, ai me dekret u afali dënimin vëllezërve Arsem dhe Burim Ramadanis si dhe Arben Kiçinës. E po ashtu personi katërt i falur me dekret është Marko Sabiç. Gazetari Dibran Istrifi gjendet tani me të liruarit në rastin Kiçina dhe do të na sjellë komentet e tyre në një lidhje direkte. Mirëmbrëma Dibran, a mund të na thuash se cilat janë komentet e të sapo liruarve, por edhe të familjarëve të tyre? Përshëndetje, jam Jelma, unë gjendëm këtu në fshatin Bajinc, ku e janë vendlindja e të liruarve. Në fakt, ata nuk kanë komentuar ende, sepse ishin në një vizitë në prekaz, ata nuk kanë arritur ende në shtëpinë e tyre, mirë po para prakisht do të zhvillojmë një intervistë me vllahun e Burim dhe Arsim Ramadanit, zotin Faton Ramadani. Zotin Faton, faleminderit për kohën më së pari. Faleminderit për ju. Kemi parë një vendim të presidentit sot, si e pritet? Po, me thotë drejtën, a nuk e kena pritë që po ndokje. Na që 15 vite kërkojmë drejtësi, kemë kërku në se cilat organët sistemi drejtësisë, i pra dërgu ambasadat, huja, kërkesa që të ndërprejnë këtë pa drejtësi, pe gjitha ambasadat, vetëm ambasadat Gjermone, ambasadat Gjermone interesu për këtë rast, kurset e tjeret jo. Kurset e presidenca e këna qunë një kërkes tjesht që për mes faljes ndërpritet pa drejtësia dhe fare nuk e këna pritë që do me ndokje, për janë ndodhi. Keni, kanë qenë të dënuar për një vepër të rëndë, kanë qenë të dënuar për 30 vjetë, të nkojnë keni kërku pa drejtësi, mirë po keni kërku drejtësi në fakt, drejtësia si pasjush nuk ka shkuar ende në vend, ato të vazhdojnë. Neve kjo veç nga ka dhonë mundësia ma shumë që t'janë edhe ata dy jashtë, për me kërku drejtësia s'do të ndojnë në drejtë dele vërteta, që na jemë pa fajshme, se jemë pa fajshme, që ta provat argumentet të regojnë që ne jemë pa fajshme. Gjithmonë të pretenduar se kjo është një rast i montuar, në fakt a ka qenë rast i montuar. Po, kjo ka qenë rast i montuar, pikrish vetëm për të mbyllë rast të vërtet. Këtë montim e ka bon Fadil Cilevici me ekipën e vetë cilë të kanë shërbyë dhe udhëves për para, pas taj policis dhe normal që ndërkomtarë të kanë bo këtë loj shumë të modhe me mbyllë një krim shumë të ronë me njerës të pafajshumë. Para pra kështë ishit në prekazë, sa mund të nga të regoni arsujen se pse ishit atje? Kemi ndërru herojnë cilë e kem lirin për tyne. Tutje qa do dërmeni nesër, nesër e andej? Po, na ja 2-3 dit kem tash të prit me që shok dashamir në familje për lirimin e tyne dhe do të vazhdojmë prap kërkur drejtësi. Po, e shuajmë se keni shumë mësafirë sot, se kontaj?
Mirë, ne kemë besoj që gjithaj që një vetën shqiptar për këtë padrejtësi që ndërprejë një jetik zumë, se janë djenë pafajshëm. Faton, falemderes shumë për kohën që për juve. Mjelma, kjo ishte intervista me Faton Ramadanin nga Bajinca, këtu ku është vendlindja e Burim dhe Arsim Ramadanit, ndërkohë se që përmendit nga edhe jo është liruar edhe Arben Kiçina. Lindja për ju në studio. Të falenderojt, Ibram, për këtë lidhje të drejt për drejt. Ministri i punëve të brendshme, Flamur Sefaj, bazuar në legjislacionin në fuqi, ka marrë vendim që të ndahen mjete financiare për familjartët zyrtarëve policor të rënë në krye të detyrës. Në bazë këtij vendimi, mjetet në vlerë prej 1.000 euro janë darë 17 familjeve të zyrtarëve policor që kanë rënë në detyrë. Realizimi këtij vendimi bëhet nga buxheti i Ministrisë së Punëve të Brendshme, nga kategoria ekonomike, subvencione dhe transfere, thuhet në njoftimin e ministrisë. Ministri Sefaj tha se pikë e programit qeveritar është edhe procesi i vettingut në organet e sigurisë, këtë ai e tha në një intervistë për Klan Kosovën. Sefaj foli edhe për pensionet e parakoshme të policëve. Qeveria e Kosovës ka në plan që organet e sigurisë të fusë në një proces vettingu. Për krajet e fort kësaj ideje po jep edhe ministri i punëve të brendshme Flamur Sefaj. Absolutisht është i nevojshëm të bëhet vettingu, sepse nuk ka asnjë arsye për mos ta bërë. Personalisht unë ashtu mendoj dhe është mirë që edhe institucionet e Kosovës ta bëjnë një vetting, por duhet të shohim se si do të realizohet ajo. Por sipas Sefajt, ky proces duhet të nisë me dikë tjetër. Është mirë që të fillohet edhe ndoshta që ministrat fillojnë me stafin e vet politik të bëjnë një farë lloj vettingu në mënyrë që të fillojnë një proces. Ndërkaq sa i përket ligjit për pensionim të parakoshëm të zyrtarëve policor, se i vajtha se ajo është i bllokuar në Ministrinë e Financave dhe po kundërshtohet edhe nga Fondi Monetar. Ministri i Brendshëm shpjegoi arsyet e kundërshtimit të këtij ligji nga FMN-ja. Kjo duhet të delimitohet, të barikadohet mrena këtyre institucioneve. Nuk mund pastaj shtrihet edhe në kategori tjera. Rreziku është ai, aty paraqitet le të themi preokupimi i Fondit Monetar edhe Ministrisë së Financave, sepse mund të kërkojnë kategori tjera që të shtrihet pastaj edhe më gjerë. Sipas tij, ky dokument do të shërbente edhe për ngritje të performancës së policëve. Ministri i Brendshëm foli edhe për pjesën veriore të Kosovës, ku tha se policia atje i përgjigjet në përpikri hierarkisë policore. Ai shtoi se në këtë pjesë aktiv është edhe inspektorati policor. Sefaj paralajmëroi që shumë shpejt në këtë pjesë do të hapen edhe autoshkollat e para. E sa i përket veturave pa targa të Kosovës në veri, sipas Sefajt ky problem po shkon drejt zgjidhjes. Marrveshja parashef tash lëshimin e targave me siglat KS-n në atë pjesë për këto 5 vite, kështu që do t'i jepet mundësive gjithë qytetarëve që t'i largojnë ato makinat që nuk janë fare të regjistruar dhe t'i marrin targat, është mirë që gjithë të regjistrohen. Ministri i Brendshëm tha se janë duke zbatuar marrveshjen për menaxhim të integruar të kufive, por pranon se ka ngjecje në Bërnjak për shkak të një kabloje elektrike. Pas kësaj, Flamur Sefaj tha se kanë kompletuar aktet ligjore që kërkohen me marrveshjen e stabilizim asocimit. Gjykata themelore e Gjilanit ka vendosur t'u heqë përkohësisht kujdesin prindror ndaj 4 fëmijëve të tyre, një çifti bashkëshortor në këtë komunë. Vendimi u mor duke u nisë nga një kronike e transmetuar këtu në Klan Kosova dhe pas kërkesës për një gjë të tillë nga qendra për punë sociale në Gjilan. Brenda kësaj gjykate po intervistohet një nën, deri sa bashkëshorti me fëmijet po presin jashtë sallës së gjykimit. Aty HK do të intervistohet nga gjykatë si Berat Spahiu për kujdesin që ka ajo ndaj 4 fëmijeve të saj, pasi qendra për punë sociale në Gjilan ka kërkuar heqjen e prindësisë për të. Procedurës së njëjtë i u nënshtrua dhe i shoqi i saj, RK. Çiftit bashkëshortor nga gjykata themelore në Gjilan i është caktuar edhe një mbrojtës ligjor. Gjykata më ka caktuar për mi mbrojtë interesat e kundër propozuesës, seanca shkoi shumë mirë, u administruan të gjitha provat dhe besuam në një vendim meritor gjykatës, gjithmonë duke pas parasysh interesin më të mirë të fëmijëve. Pas përfundimit të seancës gjyqësore, nëna tha se nuk pranon që t'i merren fëmijët, derisa shpreson për një vendim të tillë edhe nga gjykata. Ata ma vetën që Milan edhe njerë vetë ka thonë ja marëm. Edhe na ju thanëm që nuk i lojna më vetë edhe mësaj merë në qësë herë.
e pavarësisht asaj që tha e intervistuara, gjykata si Spahiu vendosi ndryshe. Gjykata ka aprovu në tërsi kërkesën e organit kujdestarisë pranë qendrës për punë sociale. Me këtë rast, kundër këtij prindi është marrë e drejta prindërore përkohësisht ndaj fëmijëve të mitur. Në akt vendimin e gjykatës, thuajse kronike e Klan Kosovës e datës 21 dhjetor ishte piknisja për propozimin e privimit të përkohshëm nga kujdesi prindëror. E qendra për punë sociale në Gjilan tashmë ka gjetur edhe vendin për 4 fëmijë të kësaj familje dhe do t'i sistemoj ata sapo ta marrin vendimin e gjykatës. E një familje nga Skënderaj i dha sot lamtumirën e fundit vajzës të tyre 15 vjeçare. Ajo ndroi jetë në një spital në Itali, ku edhe jetonte me familjen, si pasuaj rënjes nga një lartësi prej 4 metrash, derisa ishte zgjuar jerëm. Prindrit e saj fajsojnë mjekët për mos kujdes. Një shputë ndanë varrin e saj nga të gjyshit. 15 vjeçarja Brikena Mehmeti nga e premta pushon në vendin e saj të lindjes prellocit të Skënderajit. Familjarët e afërm erdhën të përshëndeten për të fundit herë me të rehen në një funeral të mbajtur sipas rites fetare. Pas varrimit ata do të luten për herë të fundit për shpirtin e sëndjerës. E gratë e familjes ka një mënyrë tjetër lamtumire. Më shumë kohë për të ndar nga e bia i nevojitë të cëmës shyhretës. Jo, ka gjatë mund të rije ati Samiu. A i duhet të përcjell ata që erdhen për ngushlime. Baba i rëfen se e të ranisit e premte në 15 vjetorit në Trevizot e Italis, ku këta jetojnë për shumë vite. Në orën 4 të mëngjesit e bia ishte zgjuar jerëm dhe kishte ngatruar dritare në vend të derës e banjos duke rënë nga 4 metra lartësi. Në e u quë dhe jerëm, edhe ka hopë banjen, aty në banjë ka qenë dritarja, edhe ka kësi pe dritarës pushtë. A i kishtë dëgjuar një zhurmë, por kishtë besuar se vjen nga fqintë. E kur thirje të vajzës për ndim nuk ishin bërë punë, ajo ishte afruar vetë deri të banesa. Vojzë orë vetë, pa vedije, ka bo me thonë ofër 50 metrë që u silë rëth palocit, edhe orë pavedije ka qelë derën e hymjes, edhe ku ma vdojnë e ku në kopë që ka më ka gjunë gjëks, po pavedije. Edhe ku më kërku nga shoqja, ku më që se që ka është me gjak. Prindrit që pranojnë se vajza kishte të lashe me gjumin, por jo ka që serioze, me njëherë dërguan atë në spitalin lokal. Pas dy ditësh në kujdesin intenziv, asaj ishte këthyër vedija dhe mjeket e kishin transferuar në një dhomë normale. O gjuhë edhe na ishëm bindu që që ka ma i ka ikë rëzikë. Por gjendja 15 vjeçares ishte përkëtsuar për sëri, kështu që pas një jave në koma kishtë ndërruar jetë. Familjarët dyshojnë se vdekje në shkaktoj moskujdesi i duhur nga mjeket e Trevizos për çka do të kërkojnë logari. Qike nuk e kanë shtë interpi intenziv për asyju se gjojnë në kove. Kër kam po që qike si ju ka këtsu gjendja, atër ata jam dytyru që të qojnë urgentisht në terapin intenziv. Do të ndruajmë tani temë dhe do të flasim për një të huaj që erdhi në Kosovë dhe solli dhurata për fëmijët e pakicës serbe në fushë Kosovë. Francezi, që udhëheq organizatën e quajtur Solidariteti për Kosovën, thotë se nuk ka asgjë kundër shtetit Kosovës, edhe pse njihet si përkrahasi të djathtës franceze dhe punon kundër interesave të shtetit kosovar. Ndihma që i kam bledhur në Francë i soli në kuzmin të fushë Kosovës. Ky është Arno Gujan, udhëheqës si organizatës e quajtur Solidaritet për Kosovë që ka krijuar vetë vite më parë. Për te këtyre që quajnë ndihma simbolike që ndanë enkas për pakicën serbe në Kosovë, personalitetin e francezit e përcjelli mjaft kundërthënje. A i konsiderohet si njeri që punon kundër njohjes së shtetit të Kosovës, si dhe një djathtesë që ndihmën ndaj serbe kishë përdorë për të arritur qëllimet e tija politike. Por në deklarim për klanin, gjatë aksionet në Kuzmin, Gujan njep një pasqyrë tjetër të punës që bën, po nëse nuk ka gjë kundër Kosovës dhe se bën vetëm punë humanitare. Nuk dua të flas për politikën e lartë që është prezente në Kosovë dhe plot vende tjera në përbot, pra shumë fjalë e pak veprime. Ne do të kursejemi rreth këtyre zhvillimeve të mëdha dhe do të bëjmë diçka konkrete për fëmijët dhe njerëzit që jetojnë këtu. Ky që ka në shtetësi të Serbisë dhe nga ish presidenti i atij shteti ka marrë medalje presidenciale mu për shkak të aktiviteteve të tija, shpalos dhe një gjë tjetër. Thotë se ka nisur të bashkëpunoj me popullin shumis në Kosovë, derisa ka rinovuar një shkollë në komunën e Obiliqit, ku mësojnë fëmijët shqiptare serbë.
Më vjen keq që organizatat të ndryshme nuk i renovojnë shkollat e tipit me nxënës të nacionaliteteve të ndryshme. Ne këtë e kemi bërë përderisa plot të tjerë refuzojnë të bëjnë, mu për shkak se nxënësit ju takojnë njërit apo tjetrit nacionalitet. Momentalisht po e renovojmë shkollën e Suhodol, që kushton 60.000 euro e ku punëkryerësi është një kompani shqiptare. Arno Gujon që thotë se në Kosovë pranë që nga 2004-ta gjysendët që i mbledh kryesisht në Francë i sjell nëpërmjet Kishës Ortodokse, e cila si institucion favorizohet për të mos paguar dogan për plot artikuj. Vetë një përfaqësues i kishës të premten ishte bashkë me francezët në Kuzmin. Ministri i Arsimit, Shkencës dhe Teknologjisë, Shyqri Bytyqi, ka vizituar sot qendrën burimore për parimi dhe sos fshatrat e fëmijëve në Prishtinë. Me këtë rast, kreu i masht premtoi mbështetje më të madhe për institucionet për edukim në mënyrë që fëmijëve të këtushëm të krijohen kushte më të mira për edukim e jetesë. Ministri Bytyqi ju shpërndau dhurata fëmijëve me rastin e festës së vitit të ri. Dhurata për 120 fëmijë të qendrës burimore për parimi sollën edhe bashkëdetarët Agron Muaremi, Ilir Sinani dhe Lulzim Maliqi nga Mënihu i Gjermanis, e ato për fëmijët, i ndau humoristi kosovar Rasim Thaçi Cima. Mungesa e asistentëve për fëmijët e prekur nga autizmi në shkollat publike po ndikon keq edhe tek këta nxënës, por edhe tek familjet e tyre, sidomos tek ato që nuk kanë mundësi të paguajnë një ndihmëse. Prindrit e këtyre fëmijëve po fajsojnë deputetët, të cilët votuan kundër amandamentit që do të obligonte qeverinë e Kosovës të paguajë asistent profesional për ta. Është i gëzuar që në shtëpinë e tij kanë ardhur musafir. Por këtë nuk e shpreh dot me fjalë ky 8-vjeçari prekur nga autizmi. Voglushi nga Prishtina që për shkaqe tjera po mungon në mësim, kurdo që shkon në shkollë shoqërohet në klasë nga e oma. Kjo pasi familja nuk ka mundësi të paguajë një asistente profesionale për fëmijët me nevoja të veçanta, e cila do ta shoqëronte antin në mësim. Mundësi s'kemi me paguajë. Se atë shtetat e pas kemë kajmonë, më përnusim më mëstina të shkua, asë më spëne e zgruja. Por në nënlumnien, këto rethana nuk janë as pak të lekta. Ato e brenë si domos fakti që në mësim nuk po mundet të ndihmoj djalin sa duhet. Po nëse kish pas një asistente, kë kish arrit di shka ndi, se shtu me mu shumë pa. E një asistente të til ka një fëmi tjetër me autizm këtu në shkollën Gjergjfishta në krye qytet. Konkretisht, në fillim kemi fillu me adaptimin e fëmijës në mërana klasës, me objektin e klasës, me objektin e shkollës, me mësusit edhe me fëmijët. Mas ne tash kemi vazhdu kur fëmijët kanë fillu me mësu gjonat, si kur shkronjat ose numrat. Vetëse daku paguhet nga familje e fëmijës për orët që mban me të, pasi shkolla nuk ka asistent të tilë, apo mësues plëtsues për fëmijët me nevojat e veçanta. Prandaj Cen Krasniqi, drejtori shoqatës Autizmi, i cili një herit është edhe prindi një fëmije me këtë sëmundje, i kritikon deputetët që votuan kundër amendamentit që do të obligon të qeverin të paguaj asistentët e tilë në përshkollat publike. Unë fëmijën tim e qoj 3 orë në ditë, në gjdo ditë pune, dhe muj me thonë lirësh që kjo po bjene ofër 250 euro dhe 300 euro në muj. Si pas Krasniqit, shumica e prindërve të tjerë që kanë fëmijë me nevoja të veçanta, nuk e kanë mundësin të paguajnë vetë asistentët. Këtë amandament në projekt ligjin për buxhetin e kishte iniciuar deputetja e lëvizjes vetëvendosje, ish drejtoreshe arsimit në Prishtinë, Arbërien Agafci. Por se në këtë drejtim, ajo nuk e mori përkrahjen e kolegëve të saj në parlament. Nëse do të miratoj ky amendament, qeveria do të ndante 739.200 euro për 150 punëtor të tillë, që i bie të kishin marrë rrok prej 410 eurosh. E disa shkolla në Vushtre u gëlqerosën dhe u bën me tabela të reja, krit kjo fal punës së nxënësve dhe prindërve të cilët mundësuan mbështetjen financiare të Gizit Gjerman. Disa nga klasat u pajisën me tabela të reja. Madje një pjesë shkollës Mustafa Enhari në Vushtri edhe u gëlqëros. E krejt këto u bën falë një donacioni. Në kuadër të projektit të Gizit në komunën e Vushtris kanë përfituar gjithsej 17 shkolla. Kryesisht ka qenë pajisja e klasëve, renovimit me angjërosja dhe pajisja për furnizimin me inventar, me tabela, shkrimi për nxënës. Por këtë mbështetje financiare, ky institucion arsimor nuk e mori pa merit. Janë nxënësit ata që e bën të mundur një gjë të tillë. Ne jemi paraqitur me aktivitetet ndryshme si në
mirëmbajtjen e ambientit, në artë, në menivale përfshirë dhe në nxënës të komuniteteve dhe në nxënës të riadhësuar. Kështu që kemi arrit të fitojmë 11 tabela në kuadrë shkollës. Në krejt këtë, kontribut dhanë edhe prindrit. Së është në të mirën tonë, të mirën e fëmijëve tonë. Edhe kjo mund ka pëlqy shumë, na me pëlqimin e drejtorit e mësuseve dhe kemi ardhë këtë vetë, kemi babalarët e kanë ly, na nonat kemi ardhë dhe kemi pastru. Më të kënaqurit me renovimet dhe tabelat e reja janë vetë nxënësit. Ne kina mirë rujtë sepse ne duhet të mbojmë pastërtinë. Gizi Gjerman, donacionit të tila ka ndarë edhe për disa shkolla të 7 komunave të tjera, vetë se vushtria ka përfituar më së shumti. Dele botën për një qasë. I kujtojmë dy nga titujt kryesor. Prezidenti Kosovës Hashim Thaçi ka vendosë që me dekret të falë dënimin vëllezërve Arsim dhe Burim Ramadani si dhe Arben Kiçinës. Po ashtu, personi 4 të falur me dekret është Marko Sabiq. Pas kronikës së Klan Kosova dhe kërkesës së Qendrës për punë sociale, gjykata themelore në Gjilan u ka marrë të drejtën e kujdesit prindëror çiftit i cili konsideroi i pa aftë për të kujdes për 4 fëmijët e tyre. Të ndërruar shikuesishin këto të gjitha materialet e përgatitura. Ju falenderoj për vëmendjen, ndërpafshim.